ora 12. Po dëgjoni lajmet e mesditës në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Shënohet 26 vjetori i epopejës së UÇK-s, vlerësohet lart kontributi i familjes Jashari për lirinë e Kosovës. Kryeministri Albin Kurti mohon se qeveria që ai udhëheq ka prishur raportet me aleatët ndërkombëtar. Miliona votues amerikan pritet të votojnë sot në zgjedhjet paraprake presidenciale dhe grupet parlamentare. Moti sot me vranësira dhe intervale me diell, temperatura më lartë e ditës shënon 13 gradë Celsius. Përshëndetje të nderuar dëgjues, jeni me edicionin e lajmeve të mesditës në programin e parë të Radio Kosovës. Me ju në vazhdim do të jem unë Vera Pelaj, operator në transmetim Bahri Morina, redaktor i edicionit Pajazit Krasniqi. Kuvendi i Kosovës mbajti seancë solemne me rastin e 26 vjetorit të epopejës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Me këtë rast, nga udhëheqësit shtetror dhe deputet, u tha se kjo ditë rikthen kujtimet e periudhës më të lavdishme të historisë që lidhen me përpjekjet për liri e pavarësi. Bardha Shkreli. Seanca solemne nisi me intonimin e himnit shtetror e kombëtar. Deputet të Kuvendit të Kosovës, por edhe mysafir të pranishëm, janë ngritur sërish në këmbë për të nderuar me një minutë heshtje të gjitha viktimat e luftës. Më pas, artistët e mirënjohur si Shkurt Efeza e Ilir Shaqiri kanë interpretuar për herë të parë në Kuvendin e Kosovës për nder të epopejës së UÇK-s. Sërish vjen Marsi nuk është vetëm një refren këngë, por moto e luftës tonë për liri e pavarësi që identifikohen me krye personazhin e luftës tonë Adem Jasharin dhe familjen e tij, është shprehur presidentja Vjosa Osmani. Më pas Osmani ka thënë se epopeja UÇK-s përcaktoi fatin tonë si popull dhe si shtet. Ajo ka thënë se më shumë se kur, sot është i nevojshëm uniteti për çështjen e interesit kombëtar. Tani më shumë se kur, uniteti për çështjet e interesit kombëtar është i domosdoshëm, sepse ajo është mjeti i vetëm për ta forcuar shtetin ton, integritetin e tij dhe për ta nderuar kujtimin e atyre që u sakrifikuan për Republikën tonë. Ndërkaq kryeministri Albin Kurti ka theksuar se rezistenca e Jasharajve të prekazit është unike në vetvete. Adem Jashari dhe krejt çfarë përfaqëson figura e tij ka një hise shumë të madhe. Që në vërtet është hisja më e madhe që mund ta ketë një njeri në historinë e vendit të kombit të tij. Ajo është hisja një njeriu që brenda kohës së tij dhe qenjes së tij vepruese, lirinë e tij individuale e përbashkoi me lirinë e popullit të tij. Gjatë gjithë jetës, derin vdekje, derin rënjën heroike. Kryetari i Kuvendit, Glau Konjufca, ka thënë se sakrifica madhështore e Jashareve ka ngritur kombëtarisht nivelin më të lartë të dignitetit dhe krenarisë. Rënja heroike e Jasharve i dha jetë ushtrisë çlirimtare të Kosovës, kurse ushtria e Kosovës e njësuar me popullin e çliroi atë dheun ton nga Serbia. Pavarësia e shtetit ton është rezultat i këtij procesi. Për epopejën e UÇK-s dhe sakrificën e Jasharajve folën edhe përfaqësuesit e grupeve parlamentare, kurse komunitetet jo shumicë u përfaqësuan nga fjalimi i Enis Kervan. Nga dëshmëria dhe sakrifica e familjes Jashari ka qenë fanar i jetësimit të idealit për të jetuar të lirë, me dinjitet dhe vlerat më të larta e demokracisë. Në seancën solemne të pranishëm ishin edhe pjesëtarë të familjes Jashari. Ministri i Mbrojtjes e Jup Macedonci në shënimin e epopejës së UÇK-s ka thënë se në prekaz pushka e lirisë së bashku me këngët e kushtrimit po jehonte pa pyetur për frikën dhe forcën me të cilën po ballafaqohej Kosova. Macedonci në një postim në Facebook është shprehur se Shaban Jashari me të bijtë dhan shembullin e një rezistence totale deri në frymën e fundit për lirinë e Kosovës. E në nderim të shënimit të epopejës së UÇK-s, Ministria e Mbrojtjes organizon disa aktivitete në kazermën e FSK-s Adem Jashari në Prishtinë. Atje ndodhet gazetarja jon Mejreme Tajrukaj, të cilën tani e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Mejreme? Po, Vera. A kanë filluar aktivitetet në kazermën Adem Jashari? Pastaj pritet të fillojnë të gjitha aktivitetet para për shënimin e epopejës së ushtrisë qendrore të Kosovës, përkatësisht 26 vjetorin e betejës së lavdishme të komandantit legendar Adem Jashari. Ndërkohë, veçpritja e mysafirëve ka filluar që nga ora 13:30 dhe janë bërë ca prova
për paraqitje, për performim këtu para mysafirëve. Ndërkohë, kuadratet e FSK-s janë rreshtuar dhe do të filloj inspektimi i kuadratëve nga presidentja dhe komandanti i forcës së sigurisë të Kosovës. Pastaj bendi frymori i FSK-s do të luajë himnin shtetëror dhe kombëtar. Ndërkohë janë paraprakë dhe homazhe pranë obeliskut të UÇK-s në kazermën Aden Jashari, duke vazhduar me pastaj me fjalimin e presidentes së Republikës së Kosovës, kryeministit të qeverisë së Kosovës Albin Kurti dhe përfaqësues të familjes Jashari. Ndërkohë bendi frymor i FSK-s do të performojë edhe pjesë artistike ku të gjithë ushtarët të cilët janë rreshtuar këtu me këtë hapësirë të forcës së sigurisë së Kosovës në kazermën Aden Jashari do të këndojnë këngën Mora Fjalë. Vera, faleminderit Mejreme. Ishim në linjë të drejtë për drejtë telefonike me gazetaren Mejreme Tajrukaj. Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak është pritur sot në takim nga zëvendës kryeministri Besnik Bislimi. Emisari Lajçak ka thënë pas takimit se duan më shumë përparim në zbatimin e marrëveshjes bazë, ndërsa ka bërë të ditur se me zëvendës kryeministrin Bislimi kanë biseduar edhe për rregulloren e BÇK-s, e cila e bën euron valutë të vetme zyrtare në Kosovë. Albana Bajrami. Emisari i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak është pritur në takim nga zëvendës kryeministri Besnik Bislimi, takim i cili është zhvilluar në kuadër të përpjekjeve për ecjen përpara me zbatimin e marrëveshjes bazike. Pas takimit, emisari Lajçak është deklaruar për media duke thënë se presin më shumë përparim në zbatimin e marrëveshjes bazë, e cila tashmë ka bërë një vit që nga nënshkrimi. Gjithashtu ai theksoi se është diskutuar edhe për rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës që ka të bëjë me valutën. Duhet analizuar disa përgjigje në lidhje me këtë çështje, por kjo është një proces dhe duhet të jemi të sigurt që në fund qytetarët, njerëzit të mos ndikohen negativisht nga një vendim i tillë. Pra bëhet fjalë për çështën e valutës së rregulloren në BÇK-s. Lidhur me këtë takim, i kam lërë të hapur mundësitën për të dy palët që ta prezantojnë çështën për të diskutuar. Pra u kam dhënë vendeve vetë të vendosin se kë do ta dërgojnë në Bruxelles për të diskutuar. Ndër të tjera, Lajçak bëri të ditur se është duke planifikuar që në ditët në vijim të zhvillohet takimi në Bruxelles ndërmjet kryenegociatorëve të dialogut. Kemi diskutuar një listë gjatë të çështjeve, dhe më rëndësishmja është zbatimi i marrëveshjes bazike të arritur, dhe kjo është në interes të të gjithëve që të kemi progres në zbatimin e kësaj marrëveshje. Kjo marrëveshje është marrëveshja më e mirë që kemi mundur të arrim. Nëse do të kishim një marrëveshje më të mirë, do ta kishim bërë. Prandaj është në interesin e secilit, sepse në këtë marrëveshje kemi të gjitha përgjigjet se çfarë të bëjmë dhe si të bëjmë. Në fund të muajit shkurt në Bruxelles u zhvilluan takimet të cilat Bashkimi Evropian i ka konsideruar të jenë në kuadër të dialogut për të gjetur një zgjidhje mbi përdorimin e valutës në Kosovë, që nuk do të kishte pasoja për popullatën serbe pas miratimit të rregullores së re të BÇK-s, që mban euron si të vetmen valutë. Kosova u përfaqësua nga guvernatori i Bankës Qendrore Ahmet Ismaili, ndërkaq Serbia në takim u përfaqësua nga delegacioni i udhëhequr nga Petar Petković. Kryeministri Albin Kurti ka mohuar se qeveria që ai udhëheq i ka prishur marrëdhëniet me partnerët ndërkombëtar. Ai ka thënë se nuk janë të vërteta akuzat që ai është duke i prishur marrëdhëniet me aliatët, sidomos pas së zhvillimeve të fundit për sa i përket hyrjes në fuqi të rregullore së BÇK-s e që lidhet me dinarin serb. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Në Prishtinë inaugurua objekti i ri i Departamentit për Prodhimin e Dokumenteve, i cili funksionon në kuadër të Agjencisë për Regjistrim Civil. Kryeministri Albin Kurti me këtë rast tha se vlera e këtij projekti është 1.5 miliard euro, ndërsa ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla ka thënë se nga 15 marsi do të fillohet me dokumentacionin e ri si dhe me kapacitetet të dyfishuara për të gjitha llojet e pasaportave. Me 15 këti muaj do të fillojmë me emetimin e dokumentacionit të ri, si dhe kapacitetet të dyfishuara. Do të ketë gjitha llojet e pasaportave me dukje dhe me përbërje të sigurisë të ndryshme, duke ju përshtat nevojave dhe kohës. A dinamika e punës do të jetë shumë e shtuar edhe falë kushteve në të cilat tash stafi do të punojë.
Gjykata themelore në Prishtinë ka shpallur akt gjykim dënues ndaj të akuzuarit për përgatitje të sulmit terrorist ndaj komunitetit LGBTI Blend Vrajoli, duke e dënuar me 3 vjet e 6 muaj burgim. Vrajoli akuzohej nga Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës për veprën penale, përgatitja e veprave terroriste ose veprave penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Republikës së Kosovës, raporton Betimi për Drejtësi. Një person ka njoftuar policin për një trup të pajet në Deçan. Në raportin 24 orësh të policisë thuhet se vdekjen e viktimës e ka konstatuar ekipi mjekësor në vendin e ngjarjes. Me urdhër të prokurorit, trupi i pajet është dërguar për obduksion. Rasti është cilësuar si hetim i vdekjes, thuhet tutje në njoftim. Lajme nga bota. 10 shtete amerikane mbajnë sot zgjedhjet e tyre presidenciale, ku miliona votues pritet të votojnë në zgjedhjet paraprake presidenciale dhe grupet parlamentare. Gjithashtu, në flet votim do të jetë edhe votimi për të dy dhomat e Kongresit amerikan, dhomën e përfaqësuesve dhe Senatin. Vazhdojmë edhe me një informacion nga bota. Derisa vazhdon të rritet numri i civilëve të vrarë në Gaza, raundi i fundit i bisedimeve të armë pushimit ndërmjet Hamasit dhe Izraelit është ndërprerë pa ndonjë përparim. Pavarësisht përpjekjeve dhe thirrjeve për ndaljen e menjëhershme të luftës, Hamasi dhe Izraeli nuk po arrin që të pajtohen në disa pika. Arbenita Marmolaku. Raundi i fundit i bisedimeve të armpushimit që mbahej në Kairo ka përfunduar pa ndonjë marrëveshje konkrete. Hamasi u takua me ndërmjetës për paqe në Kairo, ndërsa Izraeli nuk dërgoi përfaqësues, nga se donte të shitej paraprakisht një listë të gjithë pengjeve që po mbahen nga Hamasi e për të parë se sa prej tyre janë ende gjallë. Dyrtari i lartë i Hamasit, Bassem Naem, tha se kjo nuk do të ishte e mundur pa një armpushim, sepse pengjet ishin shpërndarë në të gjithë zonën e luftës. Netanyahu nuk dëshiron të arrijë një marrëveshje dhe topi tani është në fushën e Amerikanëve, tha ai, raporton Sky News. Washingtoni tha se një marrëveshje e miratuar nga Izraeli është tashmë në tryezë i takon Hamasit të pranojë atë, por Hamasi e kundërshton këtë. Bisedimet e Kairos ishin cilësuar si një pengesë fundit për të arritur një armpushim 40 ditor me 10 pengje të liruar dhe ndihmën e pranuar. Ndërkohë deri më tani 30.631 palestinez janë vrarë nga sulmet izraelite që nga 7 tetori, tha sot Ministria e Shëndetësisë në Gaza. Sipas saj, rreth 97 palestinez u vran dhe 123 u plagosën në 24 orët e fundit. Parashikimi i motit. Aktualisht në vendin tonë po mban mot me vranësira dhe intervale me diell. Temperatura më e lartë e ditës shënoi 13 gradë Celsius. Dëgjuat edicionin e lajmeve të mesditës në programin e parë të Radio Kosovës. Faleminderit për vëmendjen, mirëmbëjtje.